shqiptarët do të qajnë përfundimisht, detyra ime është t'i bashkoj, thotë Presidenti i Republikës. Ç'bën Edi Rama? Po përpiqet ta transformoj dekretin e presidentit në një histori përçarse. E ka kot. 30 qershor nuk ka zgjedhje. Përveç se angazhimit ton politik, nuk ka zgjedhje. Kryeministri i Republikës nuk ka tagër për ta kthyer datë zgjedhjesh. Kryeministri i Republikës ka maksimumi disa kompetenca ndihmëse në procesin zgjedhor. Po dekretin e dytë të presidentit mund ta atakojnë në gjykatë administrative, si një akt administrativ dhe e bëjnë nuk është akt administrativ. Ka një vendim të kolegjit, pra të trupës tresh të gjykatës kushtetuese, por që nuk është vendim përfundimtar, që të përcaktojë që dekreti i presidentit të Republikës është akt administrativ. Po tallem. Është akti, kushtetues i presidentit të Republikës që inicion një proces i cili garanton të drejta, interesa të një shumësie pa fund subjektesh. Dhe që ka një akt administrativ, si kur është në një emrim i thjesht apo në një dekorat, sigurisht që përpjekja për ta çuar atje përveç tentativës për shmangur vëmendjen, përveç tentativës, po themi, për të zhbërë një gjë që i doli nga kontrolli, kemi të bëjmë me një moment që është thelbësisht i rëndësishëm dhe përcëllues për Edi Rama. I ka ndryuar balancën. Sot Edi Rama është i zbuluar sepse nuk ka deri dje thoshte 30 qershori datë kushtetuese 30 qershori. Ku e ka 30 qershori? Ai që kishte i vetëm kompetencën për të caktuar ai ndryshoi. Siç e ndryshoi në 2017, që nga një datë çon një datë tjetër dhe Edi Rama nuk tha gjë për këtë. Kështu e nxorë ke kësaj edhe kësaj radhe. Maksimumi mund ta pyesi kryeministin si kryetar partie, po jo si kryeminist. Nuk është konflikt kompetencash. Nëse Edi Rama pretendon që ka rol kushtetues, do të thotë që po i rrëmben kompetencën presidentit të Republikës, që do të thotë grusht shteti.